Në Gaza gruaja përjeton dhimbjen e fëmijës 2 herë, në ditën që lind atë dhe në ditën që e varros. Tepër pozitiv emocionus nga ana juaj. Ne shohim gjendjen e muslimanëve për çdo ditë, sidomos në ato vende. Ne shohim çfarë padrejtësie ju bëhet. Ne shohim vrasjet, mbytjet të fëmijëve, të grave, të pleqve, pa kurfar faji. Deri në këtë shkallë. Jo një grua, po shumë gra. I lindin fëmijët në dhimbjen më të madhe, edhe i varrosin në dhimbjen më të madhe. I varrosin me duart e vet. Kjo është dallimi i shumë vendeve tjera. Gratë kanë dhimbjen e lindjes, mirë po mandej kanë lehtësimin edhe gëzimin e jetës me atë fëmijë. Atje është ndryshe. Por në botën tjetër nuk ka diskutim. Ato janë të garantuar me xhenet prej dunja. Mirë po nga ana e dunjas është dhimbje. Është sprovë e madhe. Fatkeqësisht e keqja më e madhe është ne nuk kemi në dorë kur gjë përveç se ta lutim Allahun që Allahu gjendjen t'ua lehtëson. Allah lehtësoj gjendjen e tyre, ashtu që i shkruaj. Amin.